çfarë të dhënash ju kërkoi policia? Dhe, si që thash dhe pak për para, prokurori çështjes ka konfirmuar për sotin se hetimi është nisur, është regjistruar si rëmbim personi. Po, rëmbim. Pse ju dyshoni se djali juaj, 29-vjeçari, Ulvis Kana, është rëmbyer? Dëmi... Po, dishim jo këtu, saj, për disa, as ka vra, as ka vjet, as nuk ka polime një gjë, sa unë e di se kur... Kur të bësh një gjë, do të të vrasin. Me pas vrakimi, ka vrat, ka lënë atë, ne të vrajë lima atë. Ama kupton lasi. Pse dyshon që mund ta kenë rëmbyer? Unë dyshoj rëmbim. Pse? Pse? Se s'ka vra çuni asnjë sens, s'ka bërë asnjë gjë çuni. Po pse duhet ta rëmbeni? Çfarë duhet këtë bërë për ta rëmbyer? Nuk e di. Ato nuk e di jo. Pse ma, nuk e di, vetë shpirti aty e Zotit e di. Shpirti e Zotit ja kimi lënë. Si familje na zim gjë. Pse dyshon që mund ta kenë rëmbyer? Tani rëmbim se ai. A ju pyeti dhe prokurori pse ju s'ka marr prokurori hiç? Jo, prokurori s'm ka marr. Nuk e kontaktuar. Jo. Ja. Do të thonë ju ka marr në pyetje policia. Po. Policia ju pyeti pse dyshoni që mund të jetë rëmbyer? Jo, ja, s'm ka marr. Përveç denoncimin? Përveç denoncimit. Do të thonë ju keni bërë atë denoncimi formal? Po. Keni shkruar gjithë? Të dhënat tuaja, mendoni se mund të jetë rëmbyer. Po.